Përshëndes të gjithëve të dashur miq, mirë se vini, ritakohemi edhe pas ditën e sotme në studion ton të Jeto me Orën. Do të jemi së bashku në minutat në vijim për cilë, si gjithmonë tani më energji të mirë dhe frymëzim për cilin do prej jush. Ne do të nisim me një tematikë shumë të bukur. Në fakt edhe studioja jon për pak minuta do të mbushet plot me të ftuar sepse do ta mbajmë fokusin pikërisht tek familjet e mëdha. Si është të rritesh në një ambient me shumë fëmijë, cilat janë të mirat, sfidat nga ana tjetër, si është për prindrit janë përjetimet e tyre, por absolutisht si janë edhe përjetimet e motrave dhe vëllezërve. Kur janë familje të mëdha, duket se ka më shumë alegri, duket se ka më shumë zhurmë nga ana tjetër, si festohen ditëlindjet kur bëhet fjalë për shumantar, si janë festat e tyre, si janë momentet edhe kur grinden. Për këto dhe shumë të tjera do t'i ndajmë sot me një familje shumë të bukur. Ne do të presim 4 prej antarëve të familjes. Në fakt janë 6 motra dhe një vëlla, por nëse do të kemi vetëm 4 sot, njërën prej tyre e shohim çdo ditë në ekranin e Radio Televizionit Ora News, sepse ajo është spikere në televizionin ton, dhe un kam kënaqësinë t'i prezantoj më një herë për ju nëpërmjet klipit që do të ndjekim tani dhe për pak do t'i presim së bashku në studio. I shohim bashkë. Mirë, jemi një orë të gjithë së bashku me familjen e madhe, 4 prej të cilëve do t'i kemi në studio sot dhe unë i prezentoj më një herë në këto momente. Presim Anila Zybera, i Flutura, Gresilda dhe Blerimi. Përshëndetje. Mirë se vini. Faleminderit që jeni këtu. Mirë se vini. Faleminderit shumë. Sa të bukur që jeni këtu të gjithë. Përshëndetje. Mirë se vjen. Mirë se vjen. Faleminderit. Më qëndroni pak këtu të gjithë. Këtu përpara kamerës. Anila më ka lënë këtu. Do ta mbajmë pak fokusin tek ti, meqense të kemi edhe të mund të shohim në ekranin e Radio Televizionit Ora News, të kemi të shtëpisë pa diskutim. Si ndihesh sot në një intervistë ndryshe mendoj të flasësh për një shtëpi tjetër për familjen time, se të dyja janë familje, por që e mendova që s'do kisha emocion në fakt, por tani e ndjej që emocionet janë më të mëdha se sa në studion e lajmeve. Janë më të mëdha. Ndoshta nga që është pjesa më delikate, më pranë në zemrës, dhe aty është pak më e vështirë, por shumë e lumtur dhe faleminderit. Faleminderit juve, kënaqësi që ju kemi në studion ton. Ju si ndiheni? A jeni po kaq të emocionuar sa Anila? Faktikisht po. Tashmë është pak. Tashmë Ora është edhe familja jon, që kur Anila është bërë pjesë e saj, por që ky emocion këtu që ka jashtëzakonisht. Do t'i kalojmë emocionet edhe të gjitha, jam e sigurt që do na shërbejnë për mirë. Duke falendëruar edhe një herë, ju ftoj të uleni dhe të zini vendet sipas dëshirës tuaj. Anil, mund të ulemi. Një familje e madhe në fakt, me 7 antarë, 7 motra dhe vlezër, një vlla kemi, apo jo? Edhe 6 motra dhe 2 prindet, 9 antarë në shtëpi. Si ka qënë për ju? E nisim bashkë, Anila? Më të rego dhe më prezento pak me familjarët të tuaj dhe më pas do të flasim për shumë detaje, mendoj. Shumë, do më thënë të flasësh për këtë temë, është ndoshta pjesa më e bukur për ta përshkruar atë çfarë ti gjen një familje shumë të madhe. Familja për të gjithë është shumë e rëndësishme, është shtylla e shoqërisë, është shenjë. Por ama kur je pjesë e një familje e kaq të madhe, mes shumë motrave, mes një vllaji, mes kujdesin e dy prindërve të mrekullueshëm për të gjithë, po sigurisht si ato tomët që na dhan këtë bekim, është mendoj ndjesia më e veçantë që mund të përjetosh ndonjëherë. Është dhuratë fillimisht nga Zoti, por që padyshim që prindërit na kanë bërë këtë dhuratë, e cila do mbetet bekim. Të rritesh një familje të madhe është ndoshta një gjë që duhet ta përjetosh. Që e vogël është ndjesia që ti merr se si ke mundësi të shkosh te motra e madhe, te motra e dytë, te motra e tretë, motra e katërt, te motra e pestë, domethënë që është pas me Gresi dhe tek vllai dhe secili nga ato është në gjendje të të japi një këshill, një mendim, një detaj, është thjesht kujdes i shtuar shumë fishtë dhe dashuri shumë e madhe. Okej. Okay. Duhet më tregoni edhe ju për përjetimet mbase kryesore që keni nga gjithë fëmijëria edhe nga gjithë jetesa me njëri tjetrin, edhe më pas do t'ju pyes edhe për detaje se mendoj që nuk ka vetëm të mira, a janë edhe më të shpeshta grindje duke qenë shumë se shumë mendje bëheni bash? Patjetër. Flasim një herë për gjërat e mira, e nisim bash Gresi. Unë jam e vogla shtëpi. Ti je vogla shtëpis. A ke pasur më shumë avantazhe duke qenë e vogla? Po e përkëdhelur apo ashtu? Jam shumë e privilegjuar, pak për faktin që jam e vogla, pse do thuash sepse po ti marr me radhë, kam motrën e madhe Fatmirën, e cila është në çdo moment për të më dhënë një gjykim për çfarëdo lloj situatë të mundshme. Kam Floridën, motra e dytë, e cila ka gjithmonë një ide, qoftë për mod, gatim. Pastaj kam Sonilën, është mund të them më e fortë ndër ne. Është Flutura, e cila me larg pamësinë e saj më bën të shoh situatat në një kundërshtrim tjetër. Anila, këngulësja shtëpisë, e cila më le, në asnjë moment që son dua për një moment, okay, u dorëzova tani. Anila është aty gjithmonë për të më thonë jo, nuk e për të dorëzuar.
dhe është Blero, shoku im më i mirë. Nuk e di, është një kënaqësi shumë e madhe. Sa bukur. Kështu na tregove mendoje dhe pikat e forta të secilit prej jush. Më trego, vëllai, vëllai vetëm i shtëpisë. Edhe si i vogli, bilis edhe i vetmi nga djem. Kam pasur nderin dhe kënaqësinë që t'jem, si të themi, në pëllëm të dorës nga kujdesi që kanë treguar motra dhe prindër gjithashtu. Gjithmonë jam ndjerë shumë i kënaqur, më kam gjetur mbështetjen e motrave. Kur isha i vogli, gjithmonë ishin gatshme të më ndihmonin. Por edhe kritikat e gjashtë motrave, se disi është domethënë momentin që Blero do bëhet gati për diçka ose për të shkuar diku ose do bëjë një përshkrim, një set, një detyrë për në shkollë, dhe ne të gjithë kemi ide të ndryshme. Do ketë një panajër shkollën, i them, do gatuash të se duke shtu, tjetra i thot të mendim, dhe ndonjëherë gjendet në mes atë lloj larmishmërinë e mendimeve, sugjerimeve që shpresoj që t'ia kanë bërë më të lehtë. Ata kanë bërë më të lehtë, por ata kanë vështirësuar më shumë. Normal që më kanë lehtësuar, sepse gjithmonë kam gjetur motivim, por akoma s'kam mësuar të vizatoj siç duhet. Kë ke ndihmën më të madhe, më kanë gjarë mua. Vizatimet më bën më shumë grace, in fact, më shumë dorë. Plotësojmë njëri tjetrin gjithë nga tjetrin. Patjetër. Unë ndihmoj në për shkenca sepse më pëlqejnë më shumë lëndët shkencore dhe kështu plotësojmë njëri tjetrin. Pa frikë, kur kam qenë unë në gjimnaz deri në vit 3, Blero ishte i gatshëm të më zgjidhte ushtrimet e mia. Kështu që vërtet. Po. E ka këtë parë në llogari madje, s'ka nevojë vetëm ti thuash dy numra tani ti bën direkt. Okej, super. Është rrezikuar. Një pikë forte e vëllait, çka qen për ty? Siç u tha dhe tani, është vërtet nder që ti jesh pjesë e një familje të madhe dhe një gjë, një avantazh shumë i madh. Edhe për mua ka qenë i tillë, un jam fëmia i mesit. Dhe gjithmonë e kam pasur atë mbështetjen sa herë që kam patur nevoj, kam pasur motrat, nëse ishte njëra, ishte tjetra, pra asnjëherë nuk mbetëm pa diçka. Nëse shoqjet e mia të gjithë kam pasur dëshirën të kenë një motër më të madhe, unë atë mbështetje e kam pasur gjithmonë. Dhe normalisht kemi si ato momente tona, si të gjithë familjet, grindjet, por që edhe ato e kanë ato bukurinë e vetë. Që zgjasin maksimumi 2 orë, do me të tonë, unë dhe flutura jemi afër me moshën, 2 vite më rritur se sa unë, por jemi rritur gjithmonë si moshatare. Jemi me njëra tjetrën, po që se nuk kemi praninë njëra tjetrën, është vështirë të eci dita, të mbyllet darkë apo të dalë mëngjesi. E kemi ndoshta për shkak edhe të moshës, por edhe nëse ndodh një zëng, është shumë e vështirë të zgjasim më shumë se sa 2 orë, kështu që edhe ajo ndoshta e bën një çik atë pjesën e ditës më. Jam shumë kurioze në fakt të di më shumë për marrëdhëniet që keni me njëri tjetrin dhe se për çfarë mund të ndodhin zëngat, për çfarë zgjeni më shumë. Por më përpara të dua të përshëndes kemi në një lidhje nga Skype-i motrën më të madhe të familjes, është Fatmira, 28 vjeç, nën e dy fëmijëve. Fatmira, dashur, të përshëndes. Faleminderit që të kemi, edhe pse me dëshirën më të madhe do ishte shumë mirë të ishe këtu në studio. Mendoj që do kishe shumë gjëra për të replikuar edhe me motrat dhe me vllajën. Nëse ti je më e madhja, a ka qenë më shumë sfida apo më mirë akoma për ty? E vërtet. Ana, si fillim ju përshëndes juve, aty dhe gjithë stafin tuaj. Ju falenderojmë shumë për punën e jashtëzakonshme që bëni dhe na sillni në Shqipërinë më afër, ju ndjekim, ju përsjellim gjithmonë. Falenderoj shumë. Sa për pyetjen që më bëre, sfida apo avantazh, të dyja bashkë. Nëse do më pyesësh sot, do të them që të kem shumë motra është një bekim nga Zoti dhe është shumë e vërtetë. Sepse ndjeva në fillim kur erdha këtu në jashtë shtetit, atëherë e kupton se nga një familje e zhurmshme që ishim ne, që s'kishte qetësi asnjëherë, këtu njihesh më pak me njerëzit dhe ndjen atë mungesën e familjes. Megjithatë, shqyr bekuar e internetit që na i sjell më afër dhe unë që kam shumë motra, vllaj, prindrit gjithë, ka qenë më lehtë ta kapërcja si situatë dhe prandaj ka qenë shumë bukur të kisha shumë motra dhe të isha pjesë e një familje të madhe. Një familje e madhe, por ti motra e madhe, tani mendoj që të ka rënë edhe një lloj barre e shtuar, apo jo? Për të kujdesur për ta, për të qenë ndim për prindrit e tu mbase. Pa tjetër, ndoshta nuk janë shumë familjet e mëdhaja, po ato që janë dhe janë motër e madhe, din që tjesh motër e madhe, është pak të rritesh më përpara në kohë. Më përpara, e vërtet. Po, e vërtet, sepse ishin fëmijët e vegjël dhe duhet të ndihmoja dhe mamin me kujdesin për motrat, vllajin që ka qenë i vogël. Jemi akoma më të vegjël, nuk i kuptojmë përgjegjësitë në atë moshë. Megjithatë, sot unë e falenderoj shumë mamin dhe e di që po na ndjek edhe përshëndes shumë. E falenderoj shumë sepse i gjeta shumë më të lehtë kur u bëra mami, sepse i kisha të freskët deri diku kujdesin. Për
Nga përvoja mbase dhe nga gjithë ndihma që ke dhënë për nënën tënde me motrat edhe me vllajën edhe ndaj më thuaj. Ndihma ime modeste, e them sot, po në atë kohë më dukeshe shumë, sepse në një moment që shoqet e mia do dilnin të luanin, për shembull mami do më thoshte do kujdesesh një çik për vajzën sepse duhet të bëj ndonjë punë në shtëpi. Mira, Ana, më thuaj Anila. Pjesë e pandar e shtëpisë. U bën pak vite. Mlejo pa të mirat të ta replikoj dhe unë këtë pjesë. U bën pak vite që është pak largë. Edhe kjo distanca, mund të them që nëse do më pyesë është cili është momenti më i vështirë, që jo vetëm unë, por të gjithë pjesëtarët e familjes kam përjetuar, ndoshta fat mirësisht i madh apo i vogël, apo fatkeqësisht ka që momenti ku fat mira u desh të largohej. Ka ikur, aha. Dhe ai ka qenë një moment i paharrueshëm që unë nuk e harroj që mu duk sikur ndap gjysma e shpirtit, mungoi ajo fryma e shtëpisë. Është një ndër pjesëtarët të cilët mbetet prapë në shtëpi, edhe pse është larguar, ne kontakti jon është gjatë gjithë kohës, nga mëngjesi në drekë në darkë. Personalisht për mua, meqense kam edhe rastin sot flas, mund të them që ndryshe nga të gjithë antarët e tjerë, siç e tha dhe Gresi, unë jam shumë këmbgulse, por këmbgulja ime edhe ajo ka një kufi. Ka nevojë për një mbështetje dhe për një shtut fort për gjitha dëshirat e mia, qoftë kur kam qenë pak më vogël apo sot që po marrim angazhime edhe më të mëdha. Fatmira ka qenë shtysa ime. Mbështetja ime dhe gjithrastin ta falenderoj ndoshta sot publikisht për t'i thënë faleminderit pafund për gjithçka që ke bërë dhe madje arsyeja që unë sot jam në televizionin Ora News për këtë plotësim të kësaj dëshire që unë kisha ka qenë Fatmira që më tha mua nëse ky tha është një investim për karrierën tënde, në atë që ti do të bësh, ti duhet ta bësh sot dhe nisësh kohë dhe unë nga hapi Fatmirës jam nisur, pastaj të tjerat kanë rrjedhur. Fatmira, si ndihesh? Si ndihesh kur shikon gjithë këtë vlerësim, gjithë këtë mirënjohje? Unë do qaj. Unë e pash që u emocionove, realisht. Faleminderit shumë, e vlerësoj shumë edhe fjalët e Anilës, dhe është me vërtet një lumturie jashtëzakonshme ta shikoj motrën në televizion. Ka qenë dhe ëndër e imi atë isha ndoshta pjesë e televizionit, dhe kur e shohëm atë më duket sikur jam unë. Është e vërtet që i qëndroj nga mbrapa me ndonjë këshillë vogël, më sa di, më sa mundem. Jo vetëm sot, Anila ka qenë dhe më përpara, kur ka qenë nxënëse dhe mbaj mend, më pyeti për sfidat, ja të tregoj edhe një sfidë tjetër. Më prishesh e gjumi çdo ditë në 6 të mëngjesit, sepse duhet të shikoj atë kontrolloja detyrat e anglishtes të Anilës, i kanë rregull apo jo. Kalonin nga një filter. Doja konfirmimin. Ja, domethënë është mendimi im që unë nuk mund t'ia çoja zyshës detyra pa i kontrolluar. Pse do thuash ti, sepse çdo gjë që bënte Fatmira dilte perfekt edhe kur nuk ishte mangësi dhe kjo është e faktuar dhe unë s'mundesh atë do të kisha të pamundur që pa marrë një konfirmim Fatmirës nuk kalonte. Fatmir nga gjithë roli me sa po kuptoj që ke marrë në familje, nga gjithë ndihma, nga fakti që u ke qëndruar shumë pranë të gjithëve, ndaj dhe e kanë ndier kaq shumë mungesën tënde dhe e kanë përjetuar të gjithë kaq shumë kur ti je larguar. Të ka munguar, po më thoja edhe ty, momentet e para kur je zhvendosur, të mungonte zhurma në familje, alegria që kishit me njëri tjetrin, si e ke menaxhuar atë periudhë? Gjithmonë nëpërmjet internetit duke u munduar që ta mbushim atë boshllëk që na krijoi largësia. Njëherë njëra, njëherë tjetra, pastaj njeriu mësohet, ambientohet, edhe me vendin këtu ku kam ardhur. Është shumë bukur. Dhe sa po shikoj tani, edhe nga motrat që janë këtu së bashku me Blerimin, me vllajin, edhe ty në Skype keni një lloj ngjashmërie shumë të madhe me njëri tjetrin, ë? Jeni komplimente njëherë sepse jeni shumë të bukur që të gjithë. Edhe po për te kësaj, unë e kuptova edhe në momentin që i takova edhe me Anilën për faktin se e kam njohur pa diskutim nga përshëndetjet që kemi pasur edhe në ambientet e orës. Ju vlerësoj shumë për modestinë edhe për gjithë kulturën edhe fisnikërinë edhe gjithçka tjetër që përçoni. Faleminderit ju kërtesën. Është për t'i dhënë një bravo të madhe, edhe përfitimet më të mira, edhe prindërve tuaj që kanë rritur fëmijë të mrekullueshëm. Edhe jam shumë e kënaqur që ju kam sot në studio. Tani më tregoni pak, për çfarë zgjeni më shumë njëri tjetrin? Cilat janë momentet më kritike në familjen tuaj? Okej, po them unë, tani zënka përgjithsisht ka. Unë si person, vetëm një gjë që mund të ndodh është që jam pak korrekte ndoshta, qoftë le diçka e dua diçka, po ja tregoj unë atë që çfarë mund ndodhi që jo mund të zihesh, po mund të ta prishë çika të humorin ose nervin dhe pastaj prap do kujtohesh, ej po prit që kemi një familje e madhe, ndodhi dhe këto. Është momenti që për shembull ne jemi gjatë gjithë kohës jashtë, jemi të gjitha në shkollë të angazhuara, edhe di që gocat duan të vishen, të krifen, të dalin, të bëhen çdo ditë.
Dhe është momenti që ti gjen këmishën tënde, ok, ke gati, vesh pantallona që duhen, po, shkon te pasqyra, ok, po ti i treguar çfarë duhet për flokët. Edhe ok, thua do vesh atletet tani ato që kam vlerë. Po, edhe zbres un poshtë hap raftin dhe kap ti vesh edhe kur shoh. Nu si janë atletet. O, oh, Gracie, dhe mund do vish nga shkolla, do flasim bashkë pastaj. I bëj një mesazh ku Gracie me shumë e vesh e kuptueshme se për çfarë vesh. Pastaj kur vjen në qesh sepse është diçka që kështu është kur je një familje e madhe dhe madje kur nisem ndonjëherë që vi për punë, e prap më ka buzëqeshje sepse mbaj mend vet kur isha në gjimnaz dhe ndodhej e njëjta situatë që mund t'ia merra Fatmirës apo Floridës. Përveç Fatmirës, Florida është motra e dytë që tashmë është po ashtu në Angli dhe ajo ka qenë më tolerante. Akoma më shumë, por ishte ky fakti që ja shkatroja dhe unë asaj nervin, tashmë ndodh për shembull që nuk e di pse na bëjnë kaq shumë rrobat e dikujt tjetër. Po, domethënë sado që mund kisha të gjitha rrobat e mia, e shihja atë bluzën që kishte vendosur ndoshta Anila ta vishte, thoj po sigurt ta marr unë këtë sot ose një ndër motrat tjera. A e bën gjithmonë me leje apo edhe nga këto marrje të kësaj? Do të them drejtën ndonjëherë edhe pa leje. Me të gjithë na kanë ndodhur, gjithë na kanë ndodhur. Kemi fare kështu dogana, kemi pak më shumë i lejon njëra tjetrës. I vishni shpesh rrobat e njëra tjetrës. Ndoshta kjo është një ndër arsye që për shkakun ta atërojmë disi njëra tjetrën. Pastaj kjo është një ndër motivet pse të mund të jemi do të ndodh. Nuk e kemi bërë këtë ndarjen gjithmonë, do t'i ndajmë. Unë dua ti fëmia, gjithmonë e kemi këtë unitetin çdo gjë të mundshme, qoftë edhe për rroba. Di dhe raste për shembull që edhe kur nuk ka kaq shumë antarë në një familje, ka një lloj marrëdhënie që vjen dhe natyrshëm, jo pse motrat nuk duan ose nuk shkojnë mirë. Thjesht janë të prerë dhe nuk duan që të prekin gjërat njëra tjetrës dhe janë ca dollape kështu si me një çelës edhe me një kyç ka ndodhur ndonjëherë në familje. E kemi edhe në një. E keni, ja? Nuk mungon të duhen. Motra që është më rritur se unë, ajo është më shumë e fiksuar të kjo pjesë e gjërave të veta që i donë. I donë atë që ku i se merni. Por që edhe ajo si ja ka dalë shumë të qelësin. Ku mund t'ja dalë, është dhe është pa mundur, gjithës si dhe po duash, por që këto mund t'jen gjërat më të vogla që mund të shkaktojnë disi atë debatin që mami është, ok, stop. Si janë reagimet e prindërve kuriozia, ne? Janë gjithmonë gati për t'na neutralizuar në çdo moment. Gati aty, ha. Gjithmonë dhe nuk kanë zgjatur asnjëherë zënkat mes nesh, asnjëherë nuk kanë qenë zënkat gjata. Mendoj se është edhe kjo efekti familjes madhe, gjithmonë e kemi këtë, është edhe puna e mamit gjithmonë për t'na mbajtur të bashkuar, motivimi i babit nga ana tjetër që nuk na bëjnë dalim nga kjo rruga. Gjithmonë jemi kështu. Kemi qenë dhe do mbetemi, besoj. Dhe është mirë. Zajmi jemi nuk ka pasur problem me veshët, po ti me çfarë mund të kapesh me motrat? Ndoshta për punën e veshjes nuk është se kam pasur mos marr veshje, le të themi se kam qenë djali vetëm. Vetëm dhe ke kam. Por që me qenë se jam i vetmi, unë e jam mësuar që shumë gjëra ti kem gati dhe shpesh për këtë gjëra të rrë. Dhe që unë për shumë, dhe që mund kem, më falë Blojë, në të prejtë shumë gjëra për të përfunduar dhe Blojë që më thot, Anila, të bluzën ma e kurovë. E dua gati, jesh, pa tjetër. Kur kërtoj që, kur jam njësë si për punë, kam adhuar kem për gati. Të shpërndarë se njëri në punë tjetër po, në shko. Me angazhime se cilje. Dhe ndë njërë kur këthejmë, kur nuk e gjejë dhe të vaktin gati, ja caroj, mërzitëm, edhe nga lodhje. Të kanë përkëdhelur pak, me sa po kuptoj, i do që gati vllaj gjërat. Ok, të be honest, për qëndë edhe shumë të sinqer, në fakt nuk mund të them që Blero është se ta imaginosh, thua, ok, vllai pas 6 vajzave më i vogli i fundit, do jetë super i lastuar, por jo, në fakt nuk është fare, nuk të bezdis fare, mundësisht është ai që qet në ato çfarë bën. Kërkesat janë normale që do i ketë disi, por nuk është i lastuar. Nuk është i lastuar. Kjo ka ardhur që nga ana e prindërve faktikisht, as ato nuk e kanë lastuar, madje babi na ka mbajtur më shumë ne, na ka lastuar më shumë ne vajzave sesa vllai. Tani, më tregoni një gjë të sinqert nga ato që u kanë thënë prindrit. A kanë dashur shumë që të kishin një djalë në shtëpi, në familje, në fillim se pastaj e kanë kuptuar se çfarë mjalti janë vajzat, edhe se sa lumturi ka patur edhe prezenca juaj në shtëpi, po e kanë dashur. Si shqiptar që jemi, duhet të kemi në familje. Edhe ato patjetër. Edhe zoti i bekoi dhe me 6 vajzat mrekullueshme dhe me djalin në fund. E keni ndjerë deri diku mbase që për prindrit ka patur një lloj diference pa dashur për vllain ose për ndonjërin prej jush, për motrën më të vogël ose kush ka qenë më i përkëdhelori në sytë e prindërve? Ok, që mos t'i vendos në siklet. Nuk dua që dhe do e vetë pranoj, do më thënë që unë jam stafetën e lastitës. Pas! E mba! Të nuk e kisha pritur me të mbërit, në një la vërtet. Me kompromis, do më gjithë. Dhe madje, të falenderoj për këtë ftesë, ndoshta është momenti vetëm që unë shfaq një anë tjetër që jam unë në familje, sepse në ekran edhe lajme të veshin disi më serioze, por edhe vetëm... Që një lojnë postimit. Po, ose ndoshta ndodhe ajo që vjen nga përkushtimi, edhe në ambientin e punës, më dashur shumë që tregoj këtë anilën tjetër të familjes.
po, kam qenë më e përkëdhelur, mund të them. Last ditë shumë jo, për të thënë që dua këtë dhe pikë, por doja unë atë vëmendjen, sepse kështu më mësuan, që kur isha e vogël, ne në fakt kemi qenë pranë shumë shtëpia xhaxha dhe kushërinë më të rritur, më përzgjidhin mua, do shkojmë diku dhe marrim Danilën me vete në makinë, se kaq kemi, nuk na merr më dhe unë isha mësuar që unë duhet isha ajo dhe tek prindrin që se vjen për shembull babi në darg, dua që unë të kem atë vëmendjen time patjetër dhe nuk ka diskutime edhe nëse bën. Kush ka reaguar më keq prej jush për shembull? Kur keni parë vëmendjen tek Anila? Okej, faktikisht sepse Anila është nga natyra, domethënë që e vogël ka qenë shumë aktive dhe donte të ishte kudo, ndërsa unë e kundërta jam një natyrë më e qetë, dua të qetësinë time, privatësinë time dhe nuk më shqetëson të kjo pjesa që ishte vëmendja ndoshta më shumë tek ajo. Domethënë, sado që jemi kështu njësoj, kemi ato diversitetet tona, po ta vësh re. Unë për shembull edhe unë jam tip që nuk më pëlqen vëmendja, qoftë për Blerën që ishte pas meje, gjithmonë e kam patur kështu duke ndjekur, jo që ndjeja xhelozi, gjithmonë nuk e kam patur këtë pjesën e vëmendjes. Për ta shumë karaktere të ndryshme. Keni karaktere shumë të ndryshme. Po, bazat janë të njëjta, por karakterit i kemi shumë. Do të më tregoni më shumë dhe për këtë dua të pyes pak motrën e madhe. Fatmira, më trego kush të ka lodhur më shumë? Po të pyes ti si më e madhja dhe më qenë se e përmendëm vazhdimisht që ke qenë shumë dim për mamin tënd nga motrat edhe nga vëllai. Kush ka qenë mbase fëmia më i grindur, më nuk po them më i rastuar, po. Pak më i lëvizshëm, më i shkathët. Të jemi sinqert, nuk janë natyrë të grindur asnjëri prej tyrësh. Anila me detyrat që do t'i kontrolloja dhe Gracie, deri vonë Gracie t'i kam thënë e vogla ime. Jo se më ka lodhur, po e kam patur si gocën time. Dhe Gracie nuk ka shkuar asnjë ditë në shkollë sa ishte e vogël, sa isha unë atje, pa i bërë flokët gërsheta. Dhe këtë më kujtohet ajo. Në këtë kuptim të mungojnë shumë. Dhe i mungojnë shumë thotë. Në këtë kuptim jam kujdesur ndoshta më shumë për të voglën, po jo se më kanë lodhur shumë. Atëre, sakrifica më e madhe, do thosha, e familjes madhe, i do t'ja atribuoja babit, sepse babit i është dashur të punoj jashtë qytetit, na ka sjellë në Tiranë për një shkollim më të mirë, ne jemi nga Kupësim Origjinë, dhe ai nuk lëvizi nga vendi punës, ishte puna e tillë, i është dashur të bëjë një sakrificë goxha për neve. E dua ta falenderoj shumë publikisht, edhe më mungon shumë Tula. Ishte shumë e bukur. Ndoshta një gjendje si e çuditshme sepse për gjithë babai është shtuar shtëpisë, është më e rëndësishme, por ndoshta është ky reagimi që ne na duhet ta bëjmë sepse babi për shumë vite ka punuar vetëm ai në shtëpinë tonë dhe s'ka dashur kurrë që asnjë nga fëmijët pa përfunduar dhe masterin, sepse ne gjithë kemi përfunduar fakultetet ose jemi në proces, nuk donte kurrë që ne të linim qoftë një detyrë minimaliste për të tu lodhur apo për të angazhuar për të kontribuar në çfarë lloj forme për familjen. Dhe ka qenë pro gjithçka që ne të arsimohemi dhe ta shohësh të gjithë sot që ne vim në fazë që propovojmë të punojmë, domethënë vet, është shumë fantastike sepse nuk na ka munguar ndonjëherë asgjë që të themi që shikojmë shumë, por mua më mungon kjo, pse jemi kaq shumë dhe babi na ka ofruar shumë. Palën as pak anash kujdesin e mamit e cila ka qenë non-stop gjithmonë dhe vazhdon të jetë pranesh. Mirë, ne do të vijojmë të flasim sërish më një herë pas ndërprerjes shkurtër publicitare që do të kemi për të njohur më shumë edhe me angazhimet tuaja të momentit, për çfarë po studioni, për preferencat që keni, për vizionin në vazhdim, e do të më tregoni më shumë edhe për mamën edhe për babin, sepse jam mendoj gjithë publiku kurioz të dinë se si kanë arritur ta menaxhojnë gjithë situatën në një familje të madhe. Kemi publicitet tani, kthehemi shpejt. Jemi rikthyer së bashku për të vjuar edhe të flasim sërish për familjet e mëdha dhe për këtë shembull fantastik të një familje të madhe që ne kemi sot në studio. Kemi Anilën, kemi Gresilën, Blerimin edhe Fluturën dhe motrën e tyre të madhe Fatmirën në një lidhje në Skype. Ndërkaq dy anëtarët e tjerë të familjes nuk i kemi, por i kemi përmendur mendoj vazhdimisht. Anila po na thoshte pak më përpara që mami dhe babi kanë bërë një sakrificë të jashtëzakonshme për t'ju edukuar, për të kujdesur për ju pa diskutim si çdo prindër, por babi ka qenë një shtyllë shumë e fortë edhe është munduar gjithmonë që ju të shkolloheni edhe të bëheni të aftë për të ecur përpara. Më tregoni pak për degët që keni zgjedhur edhe për gjithë dëshirat që keni për në vazhdim. Megjithëse të kam aty Gresi, le nisim bashkë. Atëherë unë jam këtë vit studioj në gjimnaz dhe jam në vitin e tretë të gjimnazit. Dhe për të angazhimeve të shkollës jam tepër angazhuar me mësimin fakt, pasi ka një rëndësi të madhe për mua. Por më pëlqejnë edhe artet, realisht duket një kontrast, por për te angazhimeve të shkollës gjithmonë në kohën e lirë
unë ja kushtoj arteve pasi më falë një mbushje dhe një qetësi shpirtërore. Okay, kjo për gjitha fushat, për muzikë. Çfarë do kishe dashur të vazhdoje? Do të fokusohesh pikrisht tek artet? Do kishe dashur nuk të zgjidhje së artet? Artet janë një pasion i madh për mua, siç e shpreha, por edhe shkolla mbetet një angazhim kryesor. Kështu që do ja lej kohës. Do t'ja lej kohës për të vendosur, edhe mendoj që do të kesh shumë këshillim nga të gjitha anët. Ai këshillon shumë shpesh njëri tjetrin për sa i takon studimeve, më trego pak fluturë. Shumë. Faktikisht, siç e tham edhe përpara, Fatmira ka qenë ajo gjithmonë që ne ndiqnim këshillat e saj. Mbaj mend edhe unë madje kur kam qenë në gjimnaz që bëra për zgjedhjet e degëve që do ndiqja universitetin, patjetër që i kam pyetur Fatmirën edhe motrat edhe Anilën gjithashtu, sepse është një vendim vërtet i vështirë. Ai është fiks ajo çfarë ti vendos që do bësh në të ardhmen. Dhe unë studioj, momentalisht jam në master viti i parë për mësuesit e gjuhës angleze dhe gjuhës gjermane, për krah shkollës, për krah universitetit, gjithashtu edhe punoj, e praktikoj profesionin tim të arshëm, sepse jap mësim në kurs anglisht që e kemi hapur vetë. Dhe jam e lumtur shumë për degën që kam vazhduar. Si fillim isha pak kritike nëse do ja vlente apo jo, por që tani që po vazhdoj edhe masterin, sidomos mësuesia, më ka pëlqyer shumë dhe çdo ditë edhe më shumë. Është një profesion jashtëzakonisht shumë i vlefshëm dhe i çmuar. Mendoj. Lërim ti më i vogël. Ndërsa unë jam në vit e parë të gjimnazit, që i vogël kam pas qef që të luaj me numrat, të lojra logjike, shkenca, matematika më pëlqente shumë. Dhe edhe sot vazhdoj që ta kem këtë dëshirë. Madje kam dëshirë që në universitet të vazhdoj për inxhinieri, inxhinieri informatike, sepse teknologjia është një pasion i imi. Edhe sot vazhdoj që të bëj disa kodime në informatikë, marr pjesë në organizimet që bën shkolla për këto gjëra. Perfekt. Po dy motrat e tjera, kush do të më tregoj, për çfarë kanë studiuar? Dy motrat e mdhaja, Fatmira dhe Florida, kanë përfunduar studimet për drejtësi. Ndërsa Sonila, që është motra e tretë, ajo ka përfunduar të filologjiku për gjeografi dhe GIS, që është një tjetër aspekt për topografin. Pra, drejti ku jemi të larmishëm. Jemi të larmishëm, e vërtet, si që jeni në tipe, në karaktere, edhe në zgjedhjet që keni bërë për shkollën. Dhe jeni të gjithë për të përgëzuar tani. 7 ditë lindje brenda një viti, se 7 fëmijë, si janë marrëdhënjet tuaja me festën? A ndodhë më njerë që t'i harroni ditë lindje në njëri tjetërit? Jo, nuk e besoj, jo. Okej. Mendoj që përveç kësaj, mendojmë shumë edhe për para faktikisht e ditë lindje, t'i kemi të rëndësishme, për se cilin i festojmë gjithmonë faktikisht. I festojmë gjithmonë? Po, është një moment që duhet të organizojmë, duhet të mendojmë, është momenti që ka arë marësi, për shemë ku që ditë lindje Anilës. Qëfar të thoni për ditë lindje në time, ju? Glendë për mendë. Ta njëmë surprizë më mirë, se po atam sa një. Periuda më të bukur në fakt për ditë lindje është ajo e Gracie, e ka në 25 vjetor, edhe është ai momenti që gjithë familja bashkohet dhe jemi gjithë bashkë dhe ka një lloj emocioni ndoshta që jemi pak sa në atmosferë gjithsesi festive. Ditë lindja e Gracie është çik më e veçantë. Por cila është një ndër festat më të bukura që mbani mend? Për shembull, që keni bërë për ndonjërin prej jush? Cila ka qenë kush ka patur ditë lindjen më të veçantë? Blerimi, madje unë mbaj mend ato ditëlindjen e parë të Blerimit, po ajo ka qenë një ndër ditëlindjet që besoj nuk do harroj dhe ishte jo vetëm pjesë familjare, ishte edhe më e madhe akoma. Dhe u bë një organizim i madh patjetër, ishim gjithë familja bashkë, sepse tani nuk jemi më fatkeqësisht gjithë kështu të mbledhur dhe është e pamundur që të jemi gjithë bashkë. Ja, dhe motive për të mbledhur. Ishim gjithë vegjël, ajo lumturia e fëmijëve e pafajshme si themi e vërtet dhe po ka qenë një ndër lindjet më të bukura që mbaj mend të Blerës. Ti ne ke qenë i vogël atëherë, nuk para e mban mend, besoj se është shumë në ditët e tua. Por jam mbritur prapë ditëlindjet e mia janë më të bukura sepse janë pak më të veçanta. Përkushtohen më shumë. Përkushtohani më shumë. Edhe mami dhe babi gjithashtu e meritojnë që t'i falenderojmë shumë sepse gjithmonë mundoheshin që ne të festonim, të ndihemi mirë me njëri tjetrin, të afroheshim. Pavarësisht çdo gjëje, për t'i shënuar këtë ditë të veçantë edhe për të qenë një mundësi e mirë për të mbledhur së bashku edhe për të uruar njëri tjetrin, kështu është. Më tregoni pak pikën e fortë të mamit tuaj për shembull. Pikën e fortë edhe pikën e dobët të saj. Pika e fortë e mamit është që nuk ka gjë që e ndalon për të bërë çfarë gjë që duhet për ne. Është
ndoshta heroin, kështu më da përshkruaj unë personalisht, ja del në çdo moment, dhe nëse unë kam për të bërë gati në një kohë rekord, ajo do të thotë që unë ti do të kesh bukën, do të kesh gati rrobat dhe për ta përballuar gjithë atë të familjes. Është shumë e fortë. Këtë do ta quajësh një femër e fortë. Kjo është këtë do ta përmirësoj edhe unë, është mendoj mbretëresha e kohës, do e quaja, sepse gjithmonë qoftë ku kemi evente, qoftë ku kemi përdalë, është gjithmonë aty për të mbledhur gjitha dhe pastaj do dal. Domethënë është gjithmonë në kohë. Dhe gjithmonë ja del. Pra i kap çdo detaj, mami, dhe ndoshta është kjo arsyeja ë që ja ka dalë që të rris edhe 7 fëmijë, kemi qenë shumë afër njëra tjetrës dhe e Fatmira mund të na konfirmojë që sot është vështirë të arrisësh një sepse do atë përkushtimin e vet, do atë kohën vetëm për veten dhe ndërkohë ajo ka pasur mundësinë që të kujdeset për secilin nga ne. Po ashtu si që kujdeset Fatmira besoj për Ajlinin dhe për Arton. Fatmira, ti je nënë e dy fëmijëve, vjen nga një familje e madhe me 7 fëmijë. A do kishe dashur që edhe ti po ashtu të krijoje një familje tënde në po kaq të madhe, apo e ke testuar të qesh me dy dhe do të ndalesh? Ti pak më përpara pyet kush është pika e fortë e mamit tënd. Unë ti kisha 7 fëmijë, kështu përpara, ngjaj në lezetshëm, po unë të kam energjinë e mamit tim, që kështu nuk ma do mendja. Megjithatë, jam shumë e lumtur e bekuar nga Zoti që jam pjesë e familjes tim. Ti mendoj tani që e bërë edhe nën vetë, kupton edhe më mirë gjithë përgjegjësinë, dëmshurinë, çdo lloj ndjesie që mund të ketë përjetuar nëna juaj apo jo. Absolutisht. Në fakt, kur jam bërë nën për herë të parë, i kam thënë mamit që tani e di dhe e kuptoj se sa vështirësi pas ke patur. Megjithatë, atëherë nuk e kisha kuptuar tamam. Tani jam bërë sërish mami. E dy fëmijë. Mund të them, nëse më lejon, nga çfarë unë shoh sepse jemi në kontakt gjithë kohës, Fatmira është një mamje mrekullueshme, ashtu siç është dhe Florida. Fatmira ka tashmë dy vajza, ndërsa Florida ka një djalë. Dhe Florida ju ka bërë teze dhe daj për herë të parë, a? Po. Ajo ka qenë ndjesia e parë, ndjesia e parë e bukur atër. Dhe mendoj që kujdeset në të dyja, kujdes në mënyrë fantastike për të vëzhgjet që tashmë i kanë, ndoshta tashmë korat kanë ndryshuar, ndryshe nga çfarë Fatmira mund të ketë parë nga mami, por që mund të them pa asnjë lloj bindje që edhe me kaq sa ke dy, është mrekulli i fare, ti rrisësh në mënyrë jo, më të mirë. Është ai momenti që në një moment do zgjohen të dy fëmijët, të dy të kërkojnë. Edhe aty është pak e vështirë që ti menaxhosh edhe the me vetë, edhe the mamit, si ke mundur ti menaxhosh të shtatët? Po ja që ja ka dalë, vetëm nëna vetëm ta kuptoi. Ajo mendoj mund ta tregoj dhe mund ta pasqyrojë më mirë, por ndonjëherë në vrazhdin edhe në dinamizmin e të gjithë gjërave dhe të gjithë përditshmërisë, gjërat bëhen dhe nuk e kupton se si arrin të bëhen njëkohësisht, ëh? Dhe sa shumë edhe se sa shumë pa diskutim është përkushtuar edhe mund të jetë munduar ndonjëherë duke lënë pak pas vet, pas dorë edhe veten, ëh? Ju mendoj e keni ndier. Ndaj dhe sot jeni të gjithë kaq shumë mirë njohës edhe po ku ja keni shpërblyer të dy prindërve në gjithçka keni arritur dhe jeni duke u bërë në ka qenë arsye, jo besoj për gjitha ne edhe për Bleron arsye më shumë, një shtysë më shumë pjesën ku ti imagjinon prindrit e tu dhe sakrificat e tyre. Nuk kanë qenë të jashtëzakonshme, por ama këto mundësi që Shqipëria ofron, të tilla të lejon të quash, sepse çdo prind bën maksimumin, por pjesa e prindërve tan në momentin që je 6 vajza, okay, deri dikur është normale sot ke shumë vajza, atëherë më përpara, okay, shumë vajza, kur nuk ju ka interesuar, edhe nëse vllai nuk do linte. Më pas ku ka ardhur edhe Vlera, kanë patur edhe gjithë pra gjykimet edhe mentalitetin. Dhe mund të them që ata kanë kaluar çdo lloj gjëje që ndoshta dikujt mund ta frenonte qoftë për aspekte nga më të ndryshme dhe janë mëse të lumtur dhe unë i pyes ndonjëherë dhe kur është atë mirë tani larg apo Florida thon, a do të sa më mungojnë ato kohë dhe nuk bën fare pishman ndaj dhe kjo na bën dhe ne të ndihemi shumë mirë njohës. Faleminderit shumë. E përshëndesim shumë prindërit e tu, përshëndesim edhe Fatmirën që kishim në një lidhje në Skype. Fatmirë dashur, falenderoj turoj më të mirat. Edhe dy motrat e tjera. Ishte shumë plotësi të komunikonim bashkë. Faleminderit e gjithësia jona. Edhe dy motrat e tjera që nuk e kishim, Sonilën dhe Floridën. Dhe Floridën, dhe faleminderit ju të katërtve. Kënaqësi veçantë, ju uroj më të mirat. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit vërtet për gjithçka. Më vjen shumë mirë.